Ky është automjeti Volkswagen Golf 5 që u përdor nga autorët në atentatin ndaj Kastrioti Lezaj dhe Ronaldo Metushit në Don Bosco. Sipas të dhënave, pas ngjarjes ky automjet ka përshkruar rrugicat e zonës së Paskuqanit për të dalë më pas në fshatin Qerek, aty ku mjeti u dogj. Brenda mjetit është gjetur një armë zjarri tip Kalashnikov e cila rezulton se nuk është përdorur në ngjarje. Sipas hetimeve ka rezultuar se autorët kanë përdorur vetëm pistoletën me silenciator me të cilën qelluan 7 herë. Nga deklarimet e para në spitalin e traumës nga dy të plagosurit, policia nuk ka arritur të marrë të dhëna të vlefshme për hetimin, pasi ata janë shprehur se nuk kanë konflikte me persona të tjerë dhe as nuk i kanë parë apo njohur autorët. Për grupin hetimor, shënjestër e sulmit është Kastrioti Lezaj, i cili ka qenë i dënuar në Itali. Sipas hetimeve, autorët që besohet të kenë qenë 3 persona, rezultojnë të kenë qenë të maskuar, çka e bën të vështirë identifikimin e tyre.